Mos u stresoni nëse sot është gabim, nesër do të jetë i drejtë. Dhe nëse sot është e drejtë, diçka mund të shkojë keq nesër, sipas jush. Por, sipas Allahut, nuk shkoi keq. Ishte plani i tij për ty gjithashtu dhe për mua.